6 raste të reja janë konfirmuar pozitiv me koronavirus në 24 orët e fundit në vendin tonë, ku 5 raste janë nga Tirana, 2 raste kontakti dhe 3 raste të reja, si dhe një 82 vjeçare nga Fieri. Në total, numri i të prekurve me COVID-19 shkon në 70. Gjatë 24 orëve të fundit, në Shqipëri janë testuar 35 persona, të cilët ishin të dyshuar si të sëmurë me COVID ose si mbartës të këtij infeksioni. Dhe nga 35 raste të dyshuar, kanë dalë pozitiv vetëm 6 raste. Nga të cilët, 5 raste janë në Tiranë dhe një rast është një sëmurë nga Fieri. Deri në këto momente, në Shqipëri janë të testuar 732 raste të dyshuar dhe numri i atyre që janë të konfirmuar në total sot kanë mbritur në shifrën 70. Tirana është epiqendra e këtij virusi me 50 të infektuar, për të ndjekur më pas nga Fieri me 7 dhe Durrësi 5 pacientë të prekur. Zëvendës Ministri i Shëndetësisë Mira Rakacolli bën me dije se 35 pacientë me COVID-19 janë të shtruar tek infektivi në Tiranë. Sot ju informojmë se në spitalin infektiv ndodhen 35 pacientë të shtruar, nga të cilët 3 janë në shërbimin intensiv, fatmirësisht deri tani asnjëri nuk është intubuar, ndërsa gjendja e të sëmurëve të tjerë që janë të shtruar në pavionet e këtij spitali vazhdon të mbetet relativisht e qëndrueshme. Në përditësimin e situatës, është bërë ditur se është bërë funksionale karantina shtetërore në Kovalishenc, ku aktualisht ndodhen dy shtetas. Nga ana tjetër, ende nuk ka dalë përgjigje analizës konfirmuese për babain e pacientit zero, i cili ka reaguar mirë ndaj kurës dhe më herët ka rezultuar negativ. Ministria e Shëndetësisë ka ripërsëritur numrin falas të vënë në dispozicion për të gjithë qytetarët që kërkojnë informacion apo këshilla në lidhje me COVID-19, por duke sqaruar se nëse qytetarët kanë shenja të sëmundjes dhe për rastet e urgjencave duhet të telefonohet numri unik i urgjencës kombëtare 127. Po ashtu, gjatë ditës së sotme, Ministria e Shëndetësisë njoftoi se 3000 mjek, infermier, farmacist, stomatolog, profesionist të shëndetit publik dhe studentë mjekësisë janë përgjigjur thirrjes për të shërbyer në rast nevoje për përballimin e kësaj situate. Strukturat e shëndetësisë dhe Universitetit të Mjekësisë në bashkëpunim me universitetet rajonale kanë nisur trajnimin e profesionistëve të shëndetit publik.